529 vjetori i vdekjes së heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu kujtohet në këtë 17 janar nga shqiptarja.com dhe Report TV me një zbulim të papritur. Bëhet fjalë për një portret të Skënderbeut, të panjohur deri më sot nga publiku. Zbulimit i referohet autori i shkrimit Fotaq Andrea, i cili pohon se deri më sot publiku artdashës shqiptar nuk ka parë një portret të tillë të Skënderbeut. Ky portret i Gjergj Kastriotit është zbuluar nga At Artur Liolin, kancelari i Kishës Ortodokse në Amerikë. Bëhet fjalë për dy ilustrime grafike të Skënderbeut të viteve 50 nga John Richard Flanagan. Dy gravurat e Flanaganit ilustronin shkrimin Skënderbeu kapiteni i madh i harruar, shkruar nga kolonel Charles King dhe botuar në revistën The Blue Book Magazine të 6 prillit të vitit 1950. Gravura e parë paraqet kryetrimin shqiptar në moshën 50-60 vjeçare me një mjekër mesatare e dendur me helmetën legjendare të Piros, ku duken brirët e dhisë dhe kryqi. Flanagan përjetëson grafikisht në mënyrë mjeshtërore lavdin epokale skënderbejane. Ilustrimi i dytë i Flanaganit na paraqet Skënderbeun në krejt madhështinë e tij fizike e luftarake, drejt për drejt në ndeshje të rrufeshme me Osmanlinë, ku shohim një Skënderbe furtun përpara një pashaji turk të çarmatosur dhe të zënë në befasi, që mbron kryet për të shmangur goditjen fatale. Dhe në digjiturën bashkëshoqëruese të gravurës lexohet: Firuz Pasha, luftëtari më i famshëm i ushtrisë turke, u vra nga vetë Skënderbeu.